Mirëmëngjes, mirë se vini në këtë edicion të parë informativ për sot këtu në televizionin Klan. Do të njemi me disa për informacioneve kryesore. Në një raport për Shqipërinë, Banka Botërore thotë se kriza e shkaktuar nga pandemia globale COVID-19 do të shkatërrojë vendet e punës dhe do të mbyll edhe bizneset të shëndetshme. Raporti parashikon edhe ulje të aktivitetit ekonomik në sektorin bankar. Banka Botërore vlerëson se kriza e pandemisë së COVID-19 do të lërë pasoja të gjata për ekonominë shqiptare, pasi pikë së pari po shkatron vendet e punës, sidomos për punonjësit e kualifikuar. Në raportin diagnostikimi sistematik i vendeve, grupi Bankës Botërore thotë se kriza shëndetësore do të detyrojë shumë punonjës që të rinë në shtëpi, duke paksuar të ardhurat e familjeve dhe duke çuar në mbyllje të bizneseve. Shumë familje do të përballen me vështirësi ekonomike, ndërsa vendet e punës do të shkatërrohen dhe disa të punësuar do të duhet të qëndrojnë në shtëpi për shkak të karantinës. Në masën që kriza do të detyrojë edhe bizneset e shëndetshme të mbyllen, duke prishur zinxhirin e furnizimit dhe duke hequr nga puna punëtorët e kualifikuar, shoku do të lërë pasoja afatgjata. Kjo situatë do të vendosë në vështirësi edhe sistemin bankar, thot Banka Botërore, megjithëse fillimi i krizës së pandemisë e gjeti atë të mirë kapitalizuar. Hyrja e krizës i gjeti banka të mirë kapitalizuara dhe me likuiditet, por ato do të përballen me vështirësi për shkak të shtyrjes së kësteve të kredisë dhe perspektivat e tyre të biznesit zvoglohen ndjeshëm. Sipas Bankës Botërore, Shqipëria pritet të jetë vendi i dytë më i goditur nga pandemia COVID-19, ku prodhimi kombëtar vendas do të ulet me -5% në skenarin bazë, nëse masat bllokuese vazhdojnë deri në fund të qershorit dhe me -6.9% nëse kriza shëndetësore do të zgjat deri në fund të gushtit. 18 maj do të shënoj një lehtësim të ndjeshëm të masave shtrënguese. Në një takim me Komitetin Teknik të Ekspertëve, Kryeministri Edi Rama tha se do të nisë hapja e kufive dhe se 90% e bizneseve do të jenë në punë. Kryeministri ka zhvilluar një mbledhje online me Komitetin e Ekspertëve, ku ka zbuluar dhe emrin e drejtueses së tij, pas afro 3 muajsh që ky komitet funksionon. Doktoresh Mira, se jeni kryetare e komitetit, se na çmendën kush është kryetarja e komitetit, kryetarja doni burr në fakt, po me gradë kemi edhe suksesin. Nga 18 maj, 90% e aktiviteteve do të jenë të hapura, ndërsa vetmit që ende është në diskutim është transporti publik. Kërkojmë akoma të gjejmë një formulë kompromisi, dimë ende se si mund të jetë, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër faktikisht do shqirohet ndjeshëm. Kuptohet duke evituar grumbullimet me më shumë se 10 persona. Pastaj do të vi procesi i hapjes edhe të flukseve për të hyrë në Shqipëri. Aty do të jetë një tjetër sfidë të respektohen rregullat e vetë karantinimit. Pas masave liberalizuese, ekspertët bëjnë apel për kujdes. Mjeku Dritan Kalo ndërkaq siguron se shtatori nuk do të sjellë një valë të shtuar të prekurve, por kujdesi sipas tij duhet vijojë të jetë primar. Nuk do të ketë një kthim masë valës Covidit në rrjesh, por do të ketë thjesht Covidi do të jetë i përzier në infeksionet e tjera respiratore stinës. Javët e fundit janë trefishuar testimet dhe Ministria e Shëndetësisë, duke u referuar shifrave të vdekshmërisë nga COVID-19, flet me optimizëm për situatën. Prej 9 ditësh nuk kemi asnjë humbje jete. Treguesit që janë flasin që e kemi të kontrolluar dhe ne propozojmë që kjo strategji të vazhdojë. Ekspertët minimizojnë mundësinë e qarkullimit të virusit përpara marsit. Rezultatet që kam parë nuk mendoj që ne kemi pasur Covid që më përpara. Rikthimi në normalitet do të vazhdojë të jetë i shoqëruar me fushata sensibilizuese për të vijuar me masat mbrojtëse që kërkojnë distancim fizik dhe higjenë të lartë personale. Një grup biznesesh në Vlorë ndërkohë kanë dalë kundër mënyrës së hapjes pas pandemisë. Ata kërkojnë më shumë lehtësi nga qeveria. Drafti i Ministrisë të Turizmit për hapjen e kujdesshme të bizneseve është kundërshtuar nga operatorët turistik, por gjatë shëtitores së lungomarrës në Vlorë. Ata kanë depozituar disa kërkesa në Bashkinë e Qytetit të Vlorës, Prefektinë e Qarkut dhe Drejtorinë e Tatimeve për të rishikuar fashat orare të funksionimit dhe lehtësimin e masave, kryesisht ato të distancimit. Me këtë lloj mënyre të bërit biznes, ne shkojmë drejt faliment. Distancimi social me protokollin që jemi njohur ne është ekstremisht shumë i pa arritshëm. Nëse nuk plotësohen kërkesat, më shumë se 35 biznese që operojnë në shëtitoren e lungomarrës paralajmërojnë për shkallëzim të protestës. Në rast se këto kërkesa nuk merren parasysh, atëherë bizneset do shkojnë në protestë. Përfaqësuesit e këtyre bizneseve kërkojnë mbylljen e sezonit turistik nëse nuk lehtësohen masat, pasi rrezikojnë falimentin.
4 janë qytetet me numrin më të madh të infektuarve aktiv në vendin tonë. Aty janë shënuar gjithashtu edhe 10 rastet e reja të identifikuara me COVID-19 në 24 orët e fundit. Tirana, Kruja, Shkodra dhe Kamza vijojnë të jenë qytetet më të prekur nga COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit 10 raste janë shënuar në këto 4 qytete. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Krujë, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës. Prej më shumë se 2 muajsh në vend, numri të prekurve arrin në 822, por vetëm 206 persona janë të infektuar aktiv. Në të gjithë vendin janë identifikuar 842 qytetar pozitiv, ndërsa 605 prej tyre tashmë janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 206 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe e personave të prekur janë asimptomatik dhe ndiqen nga mjeku i familjes. Në të 2 spitalet Covid po marrin ndihmë mjekësore 38 pacient, duke shënuar ulje të lehtë të rasteve në terapi intensive, krahasuar me një ditë më parë. Në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë dështruar 38 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Me lehtësimin e masave, ekspertët rekomandojnë që qytetarët të respektojnë masat për distancimin social dhe higjienën personale. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut deklaron se Shqipëria ka një ligj të përshtatshëm për të kompensuar ish-pronarët, por edhe për të zgjidhur 25.000 dosje të pazgjidhura deri tani në lidhje me pronën. Gjykata vendosi që si të papranueshme të gjitha ankesat të bëra ndaj ligjit të pronës miratuar në 2015. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg certifikoi ligjin e trajtimit të pronës të miratuar në vitin 2015 si skemën e dur për kompensimin e ish-pronarëve. Me një vendim unanim ajo vendosi të shpallë të papranueshme padin e njohur si Beshiri dhe 11 të tjerë kundër Shqipërisë, të cilët ishin ankuar për zgjatjen e zbatimit të vendimeve për njohjen e të drejtës së kompensimit të pronave të konfiskuara gjatë komunizmit. Gjykata njoftoi se e konsideron ligjin e pronës 2015 si një mjet efikas për kompensim. Për këtë arsye ajo u kërkoi ish-pronarëve që kanë aplikuar për kompensim që të përdorin këtë mjet nëse kërkesat e tyre për kompensim ishin bërë edhe përpara se ligji të hynte në fuqi. Për sa i përket efektit prapaveprues të ligjit, Gjykata e Strasburgut sqaron se ky efekt ka një justifikim të qartë të përdorimit për interes publik. Gjykata u shpreh se aplikuesit për të marrë kompensim nuk i kishin shtëruar mjetet e brendshme për ta përfituar atë, dhe sa ata nuk mund të pretendonin më se ishin viktima të shkeljes së të drejtave të tyre. Ajo vlerësoi se duke patur parasysh se ligji i pronës 2015 u siguroi aplikantëve një të drejtë përmes një mjeti efektiv që ata marrin kompensim të plot, pretendimi i tyre për mosbatimin e vendimeve përfundimtare të kompensimit ishte dukshëm i pabazuar dhe duhej të refuzohej. Megjithatë, Strasburgu vlerësoi se në disa raste kompensimi i pronës me këtë ligj është ndjeshëm më i ulët se me ligjin e vjetër, prandaj rekomandon se me skemën aktuale kompensimi nuk duhet të jetë më i ulët se 10% e vlerës aktuale që ka prona në treg. Sipas skemës që përcaktohet në ligjin e vitit 2015, kompensimi duhet të bëhet në bazë të vlerës që ka patur toka në momentin që është pronësuar nga shteti, mes viteve 1940-1950 dhe në bazë të statusit që ka patur prona në atë periudhë. Nëse sot një tokë është truall dhe më parë ka qenë bujqësore, ajo kompensohet me statusin tokë bujqësore. Pala Paditse nisi betejën ligjore në vitin 2006 dhe kërkonte nga Strasburgu që të përcaktonte një vlerë monetare për kompensimin. Në bazë të llogaritjeve të Agjencisë së Trajtimit të Pronave, fatura për kompensimin financiar e fizik të pronave me ligjin aktual kap shifrën e 600 milionë eurove, ndërsa ish-pronarët pretendojnë kompensim për një vlerë prej 4.9 miliardë eurosh. Pas më shumë se një viti blokim total, Gjykata e Lartë ka nisur punën. Me një stok prej më shumë se 35.000 dosje të mbartura, vendimet e para i përkasin rekurseve administrative të depozituara në këtë gjykatë, të cilat qëndronin në arkivat e kësaj gjykate. Gjykata e Lartë do të nisë të funksionojë me 4 gjyqtar nga 19 që përcakton ligji organik që duhet të ketë në trupën e saj. Ajo do të shqyrtojë çështjet emergjente, kërkesat për pezullimin e ekzekutimeve të vendimeve dhe rekurset e çështjeve të themelit. Gjykata e Lartë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka lënë në burg Ariol Halilan, i arrestuar në lidhje me atentatin ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Ndoja. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, i riu ka refuzuar të japë shpjegime për akuzat.
Arrest me burg ka vendosur gjykata kundër krimit dhe korrupsionit për 29 vjeçarin Anjola, i arrestuar pak ditë më parë në lidhje me atentatin ndaj prokurorit Anjola dhe 2 personave të tjerë. Seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe mësohet se Alilaj nuk ka pranuar të japë sqarime përballë tokave të zeza. I riu konsiderohet nga hetuesit si bashkëpunëtori dhe personi kyç që ka ndihmuar Redian Rajën dhe autorët e tjerë duke i larguar me makinën e tij pasi ata braktisën mjetin e përdorur në atentatin e 1 nëntorit në fshatin Shkafan të Durrësit. Avokatja 29 vjeçarit Halilaj ka kërkuar kohë për të njohur me provat. Për këtë ngjarje është arrestuar më herët Redian Raja, i cili vijon të jetë në masën arrest me burg. Halilaj ka treguar përballë hetuesve se ka njohje me 35 vjeçarin Raja, por ka mohuar të ketë marrë pjesë në atentatin e 1 nëntorit ku u plagos prokurori Arjan Ndoja, miku i tij Aleksandr Laho dhe humbi jetën shoferi Andi Maloku. Ndërsa burime nga policia bëjnë me dije se vijojnë të jenë në kërkim edhe 2 persona që kanë marrë pjesë në atentat. Gjykata e Tiranës ka dënuar me 46 vite burg 24 persona të arrestuar një vit më parë të akuzuar për krim të skemave mashtruese me TVSH-n dhe fshehje të të ardhurave. Në sajt e hetimeve ka rezultuar se 20 subjekte që bashkëpunonin me njëri tjetrin përmes faturave fiktive për rritjen e shpenzimeve përfitonin përmes rimbursimit të TVSH-s. Ata i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm rreth 18 milion euro. Avokatët mbrojtës pretenduan se pjesa më e madhe e personave që tashmë janë dënuar me burg nuk kanë pasur asnjë dieni për skemën e mashtrimit, por kanë qenë punonjës të thjeshtë me paga shumë të ulta. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Kosovës Hamzaj thotë se Bashkimi Evropian ka një rol parsor në dialogun me Serbinë, por sipas tij nevojitet koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Kosovë ka shkaktuar gjithashtu reagime të shumta një deklaratë përfaqësuesit të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme, i cili ka lënë të hapur mundësinë e diskutimit të çështjes së ndryshimit kufive. Ndonë se temë kryesore e samitit të Zagrebit ishte çështja e menaxhimit të pandemisë me koronavirusin, u dhanë edhe sinjale për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Presidenti Hamzaj në një konferencë për media tha se roli i BE-s në dialogun me Serbinë duhet të jetë parsor dhe në koordinim me SBA-n. Bashkimi Evropian nuk mund sillet neutral në raport me Kosovën, sepse de facto de jure Kosovë vendi pavarur dhe sovran. Tha se në këtë samit u ka bërë të qartë liderëve të BE-s se Kosova meriton trajtim të barabartë sa i përket heqjes së vizave. Ai ka komentuar letrën e kryeministrit në detyrë Albin Kurtit që i ka dërguar zëvendës presidentit amerikan Mike Pence, në të cilën ka shfaqur shqetësimin se presidenti nuk e ka informuar si duhet të dërguarin e SBA-s për dialogun Richard Grenell për shkëmbim territorial dhe ndarje të Kosovës. Është i letë që të shkruaj kujdo, çka do, por se kam ndërmend të mirë me ato letra, SBA-t e njohin në realitetin Kosovë shumë mirë. Kryeministri në detyrë nuk e ka respektuar protokollin kur ja ka dërguar letrën zëvendës presidentit amerikan. Ai ka anashkaluar ambasadën e Kosovës në Washington. Tha që nuk i ka komentuar deklaratat e përfaqësuesit të lartë të BE-s Josep Borrelli se nuk është kundër ndryshimit të kufive. Ndërsa kreu i LDK-s Mustafa nëpërmjet një statusi në Facebook thotë se askush nuk mund të ndryshojë kufit e Kosovës nga jashtë dhe se kjo çështje është përgjegjësi e brendshme. Në Maqedoninë e Veriut do të vijojnë të qëndrojnë në fuqi masat kundër COVID-19. Të njëjtën u shënua një viktim dhe 33 raste të reja me koronavirus. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe njoftoi se në ditën e nesërme qeveria duhet të vendosë në qoftë se nga java e ardhshme do të kemi lehtësira të masave, pikërisht për orën policore dhe hapjen e disa bizneseve në vend. Mirpo ai njoftoi se temë diskutimi do të jetë në qoftë se janë krijuar kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Gjatë ditës së nesërme do t'i analizojmë rastet e reja të diagnostifikuara dhe do të marrim vendime. Për momentin mbeten në fuqi të gjitha masat dhe u bë thirrje qytetarëve që t'i respektojnë të gjitha masat.
Ministria e Shëndetësisë njofton se sot janë konfirmuar 33 raste të reja me COVID-19. Konform të dhënave të autoriteteve shëndetësore, numri përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 shkon në 1572. Numri i pacientëve të shëruar është 1079, ai i viktimave 89, kurse për momentin numri i rasteve aktive është 404. Në nivel vendi, deri më tani janë kryer 18.168 teste. Alistair Campbell, ish sekretar për mediat i Tony Blair, ka cituar një mesazh të kryeministrit Edi Rama për të argumentuar akuzat e tij ndaj kryeministrit aktual britanik Boris Johnson për keq menaxhim të situatës së pandemisë COVID-19. Për të argumentuar se sa e pa kuptim të është qasja e qeverisë së Britanisë së Madhe ndaj pandemisë së COVID-19, politikani britanik Alistair Campbell përdori një mesazh që sipas tij e ka dërguar kryeministri shqiptar Edi Rama. Këtë, ish sekretari për mediat i Tony Blairit kur ishte kryeministër, e tha në një intervistë për radion publike BBC, ku sipas mediave britanike u shpreh: "Më shkruajti sot një mik i imi, kryeministri i Shqipërisë, i cili në mesazh shkruante: "Çfarë dreqim po ndodh? A e kupton ai se çfarë është duke bërë?" Campbell akuzoi kryeministrin Johnson për dështim në menaxhimin e krizës së pandemisë, teksa Britania e Madhe ka aktualisht ndër ritmet më të larta në botë të përhapjes së COVID-19. Ai tha se situatën e kanë menaxhuar më mirë se Britania e Madhe edhe Greqia dhe Italia. Në intervistë, Campbell u shpreh se Johnson nuk e mori seriozisht që në fillim rrezikun që i kanosej sistemit shëndetësor, duke u bërë vendi i fundit në Europë që aplikoi masa bllokuese për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Kjo sipas tij ka bërë që sot Britania të jetë e dyta në botë për nga numri i viktimave dhe e katërta për nga shifrat prekurve. Rusia po thyen çdo ditë rekorde sa i përket numrit të infektuarve. Në vetëm 24 orë ka pasur 11.000 të prekur me COVID-19 dhe që është shifra më e lartë në nivel global të paktën deri në këtë moment. Situatë e rëndë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku vijon të rritet numri i viktimave. Rusia ka aktualisht numrin më të lartë të infektimeve ditore dhe po thyen çdo ditë rekordet e saj. Mbi 11.000 të infektuar të rinj u shënuan gjatë 24 orëve të fundit në këtë vend, një shifër ditore që nuk është arritur nga asnjë vend tjetër deri më tani. Prej rreth një jave, infektimet ditore kanë qenë në rreth 10.000, çka e rendit këtë vend të pesti në botë për nga të prekurit. Megjithatë, numri i viktimave është ndër më të ultit në botë, 0.9%. Ndërsa në Shtetet e Bashkuara janë rikthyer shifrat e larta të vdekjeve ditore që në 24 orët e fundit kanë shkuar në mbi 2.000, duke arritur nivelet e mesit të muajit prill, kur u shënua kulmi i pandemisë. Shtetet e Bashkuara kanë aktualisht numrin më të lartë, rreth 1/3 e të prekurve dhe viktimave në gjithë botën. Megjithatë, këto shifra nuk e kanë ndalur presidentin amerikan që të çojë përpara planet e tij për rihapjen e plotë të ekonomisë. Ai akuzoi sërish Kinën si përhapse të COVID-19 duke e krahasuar këtë krizë me sulmin ndaj Pearl Harborit, që i futi Shtetet e Bashkuara në luftën e dytë botërore. Vatër e re e COVID-19 është edhe Brazili që në 24 orët e fundit shënoi 615 të prekur, një shifër rekord për këtë vend. Brazili numëron mbi 8.500 viktima dhe afro 127.000 të prekur. Vijojnë të jenë të ulta shifrat ditore të koronavirusit në Itali dhe Spanjë, ku ruhet trendi ditor me më pak se 300 të vdekur dhe nën 2.000 të infektuar. E teksa infektimet ditore kanë rënë në mbi 100 në Gjermani, ekspertët paralajmërojnë se vendit i kanoset një valë e dytë infektimesh, nëse nuk bëhet kujdes me lehtësimin e masave bllokuese. Në gjithë globin numërohen 3.8 milion të prekur, prej të cilëve afro 270.000 viktima dhe mbi 1.3 milion të shëruar. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët. Unë ju lë në shoqërinë e Aldo Morning Show. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.